Në luft ishim bashk, por publiku nuk i njihte njëjtë. Derisa përhashim thashin gjithkush e dinte se ishte kreu politik i ushtrisë lirimtare të Kosovës, për Kadri Veselin pak kush kishte dëgjuar gjë. Ishte luftetari që mbeti pas Novkës Luli, për shumë vite që ndrojnë në hijenë të qenit shefi shërbimit informativ të Kosovës. Njerëzit mund të kishin dëgjuar për të, por të pakët ishin ata që e njihnin deri në ditën kur në mënyrë publike kumptoi mbylljen e shikut 4 muaj pas pavarësisë së Kosovës. Që nga data 15 qershor 2008, Shërbimi Informativ i Kosovës e shpall të mbyllur misionin e vet historik dhe shtet formus. E historinë të qenit si krye agent i vendit, Veseli e pati rëfyer ekskluzivisht në Klan Kosova. Në dhjetor të 2009-ës, Veseli theu heshtjen e gjatë dhe u shfaq para kamerave. Ne kemi arritur, si Shërbimi Informativ i Kosovës, me sukses jashtëzakonisht madh, me depërtuar kabinetet më të larta të leadershipit serb, po flas presidentit dhe kryeministrit serb. Cilve? Koshtunicës, Konkur Kaçin edhe Boris Tadicit. Nasni ku asnjë rrethon nuk kemi vepruar pa një bashkoordinim. Madje në këtë intervistë dhe në misionit Zona e Debatit, njeriu i mistershëm që udhëhoqi shikun që nga themelimi i këtij institucioni, qysh atëherë foli për mundësinë e angazhimit të tij në jetën politike pas shuarjes së shërbimit. Ani pse në këtë intervistë Veseli tha se shiku ishte institucion legal që ka vepruar për interesa kombëtare, megjithatë shërbimi që udhëhoqi Luli jo rrallëherë ishte akuzuar edhe për përfshirje në vrasjen e disa personaliteteve politike pas luftës. Në një rast ky ishte detyruar që me dëshmi në gjykatë, në rastin Blaca 2, të jetë poshtë akuza se shiku kreu shumë vrasje pas lufte. Në detaje pati shpalosur edhe hierarkinë e shërbimit, derisa mohoi se Nazim Blaca ishte pjesë e tij. E nga këtu Veseli paraqitje televizive i kishte më të shpeshta. Edhe angazhimet politike filluan. Ishte 2 nëntorit 2012-ës, dita kur zyrtarish Veseli e veshi petkun e politikanit duke u bërë pjesë e PDK-s së drejtuar nga Hashim Thaçi. Madje në ditën e antarësimit, libreza e partisë nuk ishte dhurata e vetme që mori. Mbështjellur në letër kishte edhe diçka për fillestarin në politikë. Se jam fillestar. E me ardhjen e tij si i dyti i Partisë Demokratike të Kosovës, u shfaqën edhe pak naci. Ishte ish në kryetari PDK-s Bajram Regjepi, që fillimisht u pa i gëzuar kur Veseli ju bashkangjit partisë. Për Regjepin që aso kohë kishte mbetur pa ndonjë post, Veseli pati dhe një përgjigje. Tregu drejt, unë e Karamela, më nuk kam ja pas kujt, janë qytetarë të Kosovës, si e vlerësojnë gjithë përgjësin e se cilit pe i neve. Kjo është, që se janë i zhjë i bardi, kur të shiron mundet me e pa minister. Me kalimin e kohës edhe pozita e ishtë themeluesve të Partisë Demokratike të Kosovës, Jakup Krasniqit e Fatmir Limajt, filloj të luhatej. Me gjithat, vetë Veseli për këta të fundit, pati shprehur ga dishmëri bashkëpunimi. Ato janë dy personalitete serioze, ta shëllë njerë me cilët kemi një të kaluar përbashkë, me cilët gjdo ditë, gjdo akt i veprimi tonë, gjdo ditë është akt i thirjes për ofrim, për ecje për para. Por me gjithat edhe Krasniqi edhe Limaj u shkëputën nga partia duke themeluar subjektin e ri politik, Nisma për Kosovën. E Veseli u akuzua se edhe pa qenë zyrtarish në parti, kishte rol vendimtar. Kadri Veseli e ka formalizuar të qenit në Partinë Demokratike, por nuk ka munguar në vendimarje edhe deri më tani në Partinë Demokratike. Nga pozicioni i ri ishtë numri 2 Partisë Demokratike të Kosovës, Fatmir Limaj fajsoj edhe Veselin për rënjë të PDK-s. Drejtuesit, ju jeni drejtuesit. Kryetari, zëvendës kryetari? Gjithë po, kryetari, zëvendës kryetari, ose nën kryetari, pushenat dhe gjithë u dhe që Partisë Demokratike. Me gjithat në dy palë zgjedhje, Veseli u shfaq gogja aktiv, dirisa tha që e mroj si zëvëndësin e partë të ti. Mirë po me votat e mara, nuk arriti të dal nga hija e liderit. Kjo deri më 7 dhjetor, kur PDK e LDK u morën vesh për ndarjen e posteve institucionale. Këtu Veseli që për herë të parë ul në karigen e deputetit, u zgjodh edhe në krye të kuvendit të Kosovës. Por kjo pun për të doli të jetë gogja sfiduese. Dërgjegjen e ju i opozit kjo qëfar bëni? Kjo pasi nga sesioni vjeçtor i vitit të kaluar, po thuaj se asnjë seancë nuk u zhvillua pa telashe.
Ishin partit opozitare të bashkuara si blok, që me gaz Locellës e penguan zhvillimin e punimeve, në shajm paknaqësie me qeverinë Mustafa, mbi marrëveshjen për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe dhe demarkacionit me Malin e Zi, që vazhdojnë të cilësojnë si antikushtetuese. Për një kohë të gjatë, Veseli u shfaq miqësor me këto sjellje të opozitës. Ne vinë deputet dhe të futen s'ka nevojë me polici. Në rend par, me pas mirëkuptim mes veti. Në rend dytë, mos pëlqeu mesazh të rënd tek qytetarët, me ndej qetë edhe deputetët kanë vendin ku vend. E pjesë e marrëveshjes ndërmjet partisë në pushtet ishte posti presidentit, që pas përfundimit të mandatit të Atifete Jajagës do t'i takonte Hashim Thaçit. Plani edhe u realizua. Si rezultat, Thaçi u detyrua të jap dorëheqje nga drejtimi i partisë. Kjo i hapi rrugë zëvendës kryetarit, që ta ushtroi përkohësisht detyrën e kreut të PDK-s. Por Veseli me njëherë zyrtarizoi edhe kandidaturën për marrjen e mandatit, ndërkohë që kandidatura e tij mori mbështetje nga partia. Madje në njoftimet e tubimeve në Përdeg, ai cilësoi si pretendenti kryesor për kryetar. E po në të njëjtën frymë sikur në njoftim, ai u pret edhe kur shkeli në qytetin kryesor të Anë Moravës në fund të prillit. Besojmë që demokracia i jep mundësinë edhe tjerëve të kandidojnë. Ajo që e kanë pallë e poshihet, ju e keni një mbështetje të fortë në vazhdimin tuaj në rrugtimin si leadership, si lider i kësaj partie. Mbështetja për Veselin u pa edhe kur ftua në Foltore. Zëvendës kryetar, së shpejti po besoj kryetari i Partisë Demokratike, njerëzit tu me zëpresin t'ju dëgjojnë në fjallën tuaj. Edhe nën kryetari i Partisë Enver Hoxhaj e shfaqi hapur mbështetjen për kandidaturën e Veselit. Zoti Veseli ka gjitha virtytet, i ka gjitha atributet. Nuk i mungon asnjë cilësi që t'jetë lider i arshëm, jo vetëm i Partisë Demokratike, po t'jetë lider i arshëm i Republikës tonë, jo vetëm pozitën që ka si kryetar kuvendi. Veselin e mbështeti edhe një deputeti PDK-s, që me drejtuesin e deri tani shumë nuk ishte i kënaqur, andaj në kuvend veproi gati se i pavarur. Unë normalisht kam shpreh pakënaqësitë e mia edhe në çështjen e politikës kadrovike, për cilën do të jenë sfidë për kryetarin e arshëm, edhe për çështjet e strategjive politike që po dhiqen në vend, të cilat i shoh ndryshe dhe mendoj ndryshe. Ajo që Zoti Veseli thotë se do ta respektoj diversitetin më shumë se sa ka qenë më parë në Partinë Demokratike. E vetë Veseli që në ndërkohë mbështetjen e kërkoi edhe me një adresim në internet. Në disa raste tha se nuk bëhet nami nëse nuk e merr postin e të parit të partisë. Sido që tjetë, na nuk e bëjmë fare gajle kush dhe tjetë nisër kryetar i Partisë Demokratike të Kosovës, se Partia Demokratike e Kosovës ka leadership Vetës. Partia Demokratike e Kosovës e mban konventën e saj të shtunën, e deri tani Veseli është kandidati i vetëm për kryetar.